Green Effect dhe është pasuruar me fibra karboni. Prandaj ky dyshek ju siguron mbrojtje kundër alergjive, bakterieve dhe grimcave të pluhurit. Fibrat e karbonit zvoglojnë elektricitetin statik dhe parandalojnë grumbullimin e grimcave të pluhurit, shkaktarëve kryesor të bakterieve, alergjive, marimangave. Unë unë vetëm muj me, me ju thonë atyne që s'e kanë provu dyshekun e Dormeos. Që mos të hezitojnë me e marrë, se vetë nëse s'e ka provu nuk e din. Çka është gjumi me ba dyshekun e rahatshëm, Me të bën gjumë mirë edhe zgjohesh e pushushme edhe pa dhimbta trupit. Për t'ju siguruar një ambient optimal të gjumit, vetëm deri më 15 dhjetor për çdo dyshek karbon, Dormeo ju dhuron jorganin të kualitetit superior, Dormeo Verde, në vlerë prej 99.90 euro, absolutisht falas. Tani ju mund ta keni këtë model më të ri të dyshekut Dormeo, me jorgan gratis. Gjatë kësaj oferte të limituar, duke filluar nga 15.39 euro në muaj. Mos e lëshoni këtë ofertë unike. Sasitë janë të limituara dhe mbi të gjitha, këtë mund të paguani në një periudhë kohore prej 15 muajsh. Thirrni tani në numrin që shihni në ekran.